dua të shkoj në një lidhje direkte në këtë momente me Erand Ibrahimin, i cili është shefi marrëdhënieve me jashtë nga Federata Shqiptare e Futbollit dhe pjesë e stafit UEFA për Euro 2020. Post shumë të rëndësishëm dhe të gjatë ke Ibrahimin, në fakt dua të më tregosh ca detaje sa i takon pikërisht ti organizimit në Euro 2020. Të përshëndes dhe faleminderit që jeni në program. Faleminderit juve për ftesën. Në fakt angazhimi në Euro ishte për mua ishte surprizë, sepse kuptohet i gjithë organizimi, përveç se organizohet ose merret përgjegjësia drejt për drejt nga UEFA, janë vendet pritëse, të gjitha shtetet që presin këtë kompeticion final që angazhohen. Megjithatë UEFA, megjithatë besoj duhet këtë qenë disi e vështirë për ty, duke qenë se kam përshtypjen është hera e parë që merresh në një event kaq të rëndësishëm, po mbi të gjitha është dhe eventi i shpërndar kudo, nuk është as në një shtet të vetëm. Pikërisht. Nga ekspert, në unë isha pjesë e grupit të organizimit në ndeshjes, nga kjo pikpamje kam një eksperiencë, se unë me gjithë pjesën organizative të ekipit kombëtar, dhe natyrën e punës e njo, nuk është se ishte diçka e re, por kuptohet, kjo është kompeticioni më elitar i UEFA-s, gjithashtu edhe koordinimi duhet ishte në njërën më ekselente, duke qenë se nuk bëhet në një shtetë, por në disa shtete me orarët ndryshme, me stafe të lokalizuar në vëndet të ndryshme. Dhe vëndet ishte shumë sfidus si angazhim, po në Bresionës dhe besoj unik. Besoj absolutisht që është unik, edhe ti e thua me të drejtë që u surprizova, pasi besoj që është eksperiencë e bukur edhe për ty personalisht. Megjithatë, ne po diskutonim në studio në lidhje me këto ankesat e gjermanëve sa i takon mbajtjes me hatër deri diku te anglezëve, për shkak se do të luajnë dhe gjysmëfinalen dhe finalen në shtëpinë e tyre, do të zhvillohet në Wembley, por mbi të gjitha, edhe sepse aty ka raste të COVID-19 me variantin Delta. Nuk e di, në informacionet që ti ke, duke qenë se je i brendshëm sa i takon organizimit të Euro 2020, mendon se e ka UEFA një plan B dhe C në rast se rastet rriten? UEFA gjithmonë ka plane deri te Z-ja, do të thonë ti jeni të bindur që një organizëm që funksionon në mënyrë perfekte si UEFA, me skenare shumë të paraprirë në kohë edhe shumë dimensional, as bëhet fjalë që ekziston një skenar i zhvendosjes, edhe pse nuk është ky rasti në mënyrë absolute, duke qenë se tani gjitha ndeshjet janë të definuara ku do luhen. Unë nuk e di konkretisht atë pretendimin e gjermanëve. Mirë, sot ka pasur 28.000 raste pozitive, 28.000 raste pozitive në Angli të variantit Delta. Besoj deri diku dhe kanë të drejtë që ankohen sa. Shiko, vajtë ku ka ardhur ankesa, në qëfë se ka ardhur ankesa në basë kualifikimit, atëre ka i loj... Pas kualifikimit. Do më thënë, tifozeria është... Si dele keqja, kjo është përgjigja. Unë them që është dhej diku subjektive, sepse dhej tani, i gjithë organizimi ka qënë perfekt, të gjitha masat që kanë qënë të parashikuara, janë zbatuar në njërë perfekte, unë kam qënë vetë pjesë e protokollit, kemi qënë vetë dëshmitarë që si është zbatuar në njërë, aqë të disiplinca edhe zyrtarë shumë të lartë të federatave që organizonin ndeshjet ose të UEFA-s, nuk lejoheshin të kalonin për te zonave të paracaktuara. Për të mos thënë pastaj të gjithë protokollin e riksimit lojë që UEFA e ka, jo vetëm që e ka një rigoroze, po kam përshtypjen e kanë huazuar edhe shumë shtete në formën e protokollit për administratat e tyre, për te futbolit. Për këtë që thua të kuptoj qartë, në gjithatë Alket ka një njoftim se për ndeshjen Angli-Ukrainë, tifozët anglezi kanë anulluar biletat e tyre. Në fakt, mendohet se do tjetë një ndeshje... Ka vetëm pak minuta që ka dalë si lajmë. Pa spektatorë, por unë e të shmoj shumë do, edhe vlerësoj punë e madhe që është bërë për mbarvajtjen e këti aktivitetit, sepse edicioni 16 u vënë rrezik, do në vitën e kaluar u shtynë, nërsa si vjet ne dim që gjithë se sa e vështirë ishte, por u thesh duhet të evidentoj diçka, do në ndoshtë të mund ndimoj, nuk ka qenë për gjithë njësoj, sepse përveç masave shtrënguse, ka patur skuadra që e kam vuajtur. Wellsi për shumë u ankua dhe tha që ne u eliminuam për shkak të kilometrave që kemi bërë. Ndërsa Zvicër ka bërë ultime Baku, ishte grumbulluar në Romë, ka ultuar dhe në Azerbajxan, është këthyre në Romë për të bërëndeshin e dytë, ka shkuar për sëri në Azerbajxan, është këthyre në Romë, dhe të një shkoj në arenën kontarët Bukureshtit, u këthyre në Romë dhe do duhet ultoj për në Shën Petersburg.
Pra, imaginojnë se sa kilometra duhet bëjë Zvica dhe pretendojmë ne që edhe pa granit xhakën, edhe që e ka mundur vetëm një herë në histori, kualifikohet Zvica me Spanjën. Kështë misioni pa mundur. Këtë pjesë ta kuptoj qartë, megjithatë nuk e di, mendonë se mund të ketë ndikuar aq sa e njeti UEFA-n duke qenë se je brenda për brenda situatës, mund të ketë ndikuar ky presioni gjerman që ja kanë anulluar para pak minutash biletat tifozëve të anglisë për sfidën me Ukrainën? Unë këtë si informacion nuk e di. Sa më ka dalë tani? Ky nuk është komunikuar, nuk e di është informacion nga burimet UEFA-s apo nga, po themi, burime gazetarie, por megjithatë dua të them që Zvicra, siç e përmendi edhe paraforci, ka qenë rasti më stikatur i vështirësive të lëvizjes së ekipeve. Dhe është vërtet që shumë skuadra janë deri diku në thonjza ankuar, sepse ka pasur disa nga ato ekipe që kanë qenë shumë favorizuara duke luajtur tre ndeshje të parë në shtëpi, siç ka qenë për shkak rasti i Italisë. Megjithatë, kudo që të bëjë ky evropian, hiq në një shtet vogël, fluturimet do ishin po të njëjta. Pavarësisht se fluturimet janë shumë më të gjata në distancë, flasim Baku, Rom, shumë më loshme. Prap, Zvicra është një shembull konkret që kjo nuk është se ka influencuar deri në pikën kritike të rënies performancës për të dalë nga kompeticioni. Përkundrazi, Zvicra ndori një ndeshje historike në sensin e parë të fjalës dhe i zhvlerësoi të gjitha këto, po themi, pretendimet e ekipeve për te lodhin për më tepër, të situash në një farë mënyre të pa llogaritura mirë nga ana UEFA-s. Unë them që ky kompeticion, i cili ka që nga 2013 që është ideuar dhe finalizuar, mori formën e vetë perfekt dhe që duhet vlerësuar në këtë kompeticion është pjesëmarrja e tifozëve, organizimi perfekt në çdo aspekt të saj dhe imazhi dhe mesazhi që jep ky kompeticion që jeta po rikthehet. Kuptoj qartë edhe. Ne kemi pasur stadiumet që kanë qenë mbushur me njerëz dhe ato brorimet i kanë munguar futbollit prekosh. E kam të qartë pjesën dhe padyshim që ka qenë diçka tepër pozitive. Dua të falenderoj shumë Erand për këtë lidhje direkte dhe detajet që ndave me ne sa i takon organizimit. Faleminderit juve.